Sindikati e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës në Kongresin e 8 me 121 votat delegatëve, rizgjodhi për herë të tretë si kryetar Rahman Jasharajn, që për kundër kandidat pati Emrush Ahmetin. Më 8 prill, Jasharaj paralajmëroi protest e më 20 prill greva në Arsim, nëse qeveria nuk u jep nga 100 euro shtesa mësim dhënësve për shkak të rritjes së çmimeve, si dhe nëse nuk e përfshin sindikatën hartimin e ligjit të pagave. Kalimin e ligjit për statusin e punëtorve të arsimit Shqip për vitet e 90-ta. Rahman Jasharaj, kryetari sindikatës e arsimit, e cilësoi të arriturën më të madhe të punës së tij. Por, a i ftoi qeverinë që të reflektoi që të plotësohen edhe kërkesat tjera. Edhe sot, kur po flas para juve, arsimi në Kosovë është para sfidave, por uroj që edhe ne, edhe Mashi, edhe qeveria Republikës Kosovës të reflektojmë në mënyrë që të mos shkojmë në gjera që nuk i duam as ne, as populli i Kosovës. Ministrja e Arsimit Arbëriena Gavci tha se po bëjnë maksimumin që të krijojnë të gjitha kushtet për mësimdhënësit, derisa ka përmendur 1600 mësimdhënës që nuk janë larguar nga puna. Mbi 1600 mësimdhënës janë konsideruar si depriz teknologjike, kur kemi ndarë grantin specifik të arsimit, për shkak të zvoglimit të numrit të nxënësve. Vetëm këtë vit kemi rreth 14.000 nxënës më pak se në vitin e kaluar. Nagavci po ashtu tha se rreth 100 asistent do të fillojnë punën për fëmijët me aftësi të kufizuara. E pranishme ishte dhe drejtoresha e Unitetit Evropian të Sindikatave për Arsim, Suzan Floken, e cila tha se janë 11 milion mësues në Evropë që e përshëndesin Kongresin e Zbashkut.